Ullun i tani se do ikim tani. Tani do ikim do ha McDonald's. Sot do t'ju qoj mama në McDonald's. Me qenë se është e diel, edhe baba është në pun, do ikim të ha McDonald's. Edhe do blejmë dhe sa... Do t'a blejmë babës, do marim shpimuj? Jo, nuk do t'i blejmë gjë babës. Babës nuk i blejmë. Pasaj do ikim të një idë. Pasaj do ikim që të lidi, se në marim prap djathi. Në marim prap djathi. Djathi ne nuk e di. Djathi ne kemi gjënë kryesore në shpi. Edhe do marim dhe në një qokolat. Se do na iki nono. Nesër do iki nono. Shku që të marim dhe në një qokolat. Nesër do iki. Tari ka iki me babon me dorin në pun. Në pun, ka vetë shikoj se. Dhe fatë në skeqë. Po, me mama. Që shëpën ti. Veç mos në ngrini, rini ullur aty në vendet tuaja. Se po frenoma unë. Tjetë e si Gjolina jote, bravo. Uli e lidhur ti, sole, do të lidhesh ti? Lidhi qik reo, se lidhi qik sole, mama. Atere, sole, ti që do të marrësh, mama? Që do marrësh të McDonald's? Do patate, për tjetër? Guacola? Ha, oke, e gjithëm sole. Sola do bukon qini patate. Nuk do Happy Meal, se nuk e hapa një në najo. Nuk e di una e sole, e merë gjokun apo jo, do të dje. Ta shofim, sole. Tireus do? Riz Big Bagu. Dhe patatet me formaggio. Formaggio. Se mund të marrë dhe unë patatet me formaggio. Jo, jo, që po këtë qimi. Të marrë dhe... Që që e da jo, arroba jeme. Qa arroba jeme nëse? Ajo panin e vogële. Ajo ku të shkoj e të një. Ajo, koso. Kërë të faj... E, me salame t'jafë që për është të bërë. Tost. Tost, bravo, tost. Donald's është mbyllur për punime, se morën vesh. Tani do shkën të lidhë dhe blinë panine dhe hamë panine. I bëjmë panine vetë. U lodha, isha të Lidi, isha të Konadi, tani sa erta në shpi. E kam një rumuj këtu që nuk e keni idejnë. Se si që thash, do i ki vire im nesër. Që do t'i qunin që ka shku të këtu të porta, mos syr me shkut ka shku të tërë. Edhe shikoni rumujen këtu tani dhe me thënë. Me ndaj gjera, ca këtej, ca ndej, ca mami, ca vjera, ca gjyshi, ca... I kisha i pako karamele në dorë, që a kam dherë nana se edhe gjyshi këtë janë të buta. Se ku e buta, mova, një zotë e zido me tëmë. Po si hapë dhe njërë në e pare të tëmë. Jo, të shkotë. E makarona të rizit, të të makarona. Se mora vesh. Si jo të rëmë të manija! O, mama. Kësë mamë, për e të titra. Por e s'po të thashtë kushtë djathin branda re, mamë. Në, a ne nuk më dajde këtu. Të thashtë më ndimo. Më ndimo. Ku kur të unë në të unë? A, ja, ku ja. Pa s'ka fut të qesë ka mami ti. Pa ja bëj veç në anasun, se të i ka madhe të gjera tjera. Pa të mami ti. Shokolata për kalamajt, shokolata për ata të mdhenjt, kalamajt që i hanë këtu nga këto që janë me këto pale i thia branda dhe me thamë. E gjithu, mama atë të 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 të. Në nëse gjithit në një pako makarona, në një biskot, në një këshu. Në këto karamelet e buta, së ka dhe mata. Jo, gjushim ka gjënëm. Po nëna, ja, futa dhe këtë. Ata se hanë shokolata pale. Në kush në një buta një. Kjo është e jotja? Sole? Okej. Të të që një të butani, të të që një nga këto. Ma, të ku e të bio? Të që një nga këto, nana dhe i gjushitu. Edhe nga këto. Ama, ku e të bio?
Po, ajo është e jote. O, ti ku s'ta? E ku s'ta t'bukën. No, dhe gjyshe. Po, të t'bukën. Po, e butës. Po, e butë akoma. Po, kek, po, i fuz dy pak o keku në tyre, sa ta i hanë. Po, se ku t'i fuz gjitha qesë, ka unë, dhe gjyshe. Po, se kam dhe sa gjera këtu po. Po, se me gjithë. Se po është të nga mami, të në nga Nado. O Nado, o Nado, o Nado si ka marë, Nado ka fiksin... Nado ka fiksin këto, tonë edhe peshë, që si njëtë. Edhe s'ka marur akoma, kam për të ku dhe sa gjera nga këto lëklarë, lavatricet, robat, aromat, ato të banjes, i kam aty. Dë suko ti? Për darë që thonë ju dhe bëj një bërek. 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 Më sakt. Ndo shta dy bërek. Bërek. Dhe bëj një me gjiz. Ups. Edhe... Një me spinaq edhe me qep. Dhe ta shikoni ku di marë qepët. Po ju i keni ngranë të gjitha këtu dhe keni ngranë këtu bosh. Ha? Vesh një kafe. I keni ngrënë dhe i keni lënë bosh branda, mos të shofë ma. E dini ku është koshi? E dini ku është koshi? Po pëse si keni jetë të koshi? Jutë. Ti edhe është të koshi, sonë. Në ke Reus. Moj nuk më intereson ma Reus. Reus, që ose e bënë Reus, o ti vërtas unë. Ti mere dhe hidhe të koshi, mama. Okej? Kjo është e gjyblim sotë, po. Reu, të thash mire këtë fute branda, djathin edhe kosin. Ja. Kjellon edhe këta, të shikoj. Salamini, meri putin për grifera. Salamina. Bilë gërgullojnë në kamë. Për së marë, në të shumë. Tani kam veç për të marë. Mama, tani në divan ose të lirë kërë. Jo, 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 me thikje ta. Historia. Qa është ajo? Historia. Qa është kjo rëvë? Kemi, në këllo e oper të këllo li. Kishtë të branda? Si, këllo li. Gëdi. Po thoja, që kam për të futur edhe... Oto që lanë robat. No, nuk e di do t'i mbaj valigja, po jo. E që ka vendosur sot? Do bëj dhe një tri leqe. I bleva të gjitha gjera që a më duheshin. Të qumëshin. Kjo është bërekun se më kam baruar e bërekun. Panën. Shë qërin qërtu dhe vezët. Mjellën e kam aty edhe do t'a bëj dhe një tri leqe. Kam dhe krem karamel nga i Shqipërisë. E kam bërë këtu para të sa kosh, e kam hedhur video këtu në YouTube, tri leqe, si shmo ka të reguar kunata. Po të ta shikoj pas taj dhe të ta shof se me sa kokravez e kam bërë. Që se kam bërë me 6 kokravez, dhe bëj me 5 kokravez. Që se kam bërë me 5 kokravez, dhe bëj me 4 kokravez. Dhe me 4 kokravez e shpak në duke. Po, shpak. Por, me 5 kokravez duhet ajo. Ose 6, nuk kam bërë dhe 7, po nuk më përqime. Me kanë drejt nuk përqen shumë veza në përëmbërsira. Edhe u ta bëj me 5 kokravez, por du t'i jetë më pak sheqer. Se herë në galuar më duk su kisha jetë që kësi shumë 17 duk, të një bëjmë bëjmë në shumë mirë, kam e 17 duk sheqer. Jetë një qikë më pak. Dhe kunata ime nuk i jetë nga jo qumë shi panda. Edhe jetë shumë sheqer ajo. Kurse unë duk nga që të jetë dhe qumë shi panda, u t'i jetë më pak sheqer. Ta bëjmë më pak të ambët, sepse në është ndoshin. Por na vim behari, do shkojmë në plazhë. Shqyqy që e mbajtëm linja tërë dimën, tani do shëndoshim në behar. Me thënë drejtën e më shëndosh, ka marrë një kilo unë. Rrinë shpi, kur je pa punë që rrinë shpi, shëndoshësh. Kur je në punë, do pësojë. Do vita një behari, do pësojë se të nëharë të shqifare. Ne ise, mo. Që është këtu? Shumë shumë ka futë soli anë gjithë. Të bëj një byreku njërë unë, të e qafë një byreku. Pas taj, do bëj tri leqen me nge.
spinaqe, edhe qepët. Edhe bëjmë byrek për shefin ton. Edhe dhe grim një, pasur dhe lajmë. Dhe grim një haj. Dhe marrë këshu dorë më dorë, që mos më prishën. Si që lash aty. Dhe dhe të bëjmë që se më duke se pas kam shumë shep. Do t'i ruaj në frigorifer. Si do t'i ruaj në frigorifer unë, që nga goca. Do t'i marë, do t'i laj gjethet. Do t'i vë, do shtroj një alumin poshtë. Do shtroj një letër që fshin letër guzhin e lartë. E do vëm këto, do t'i mbledhim. E do t'i mbyllim me letërën e aluminit. Dhe këto rrojnë për 2-3 javë atë. Si që janë. Ja, tani do të besim duke se pas kam shumë shqip. Kam shumë. Kjo thika do në presi gjishtin mos që nga shumë në është. Kam shumë shqip. Jo, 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 absolutisht. Vyrë, se pas kam unë. Kështu do të bëjë, do t'i lajmë këto. Po jo të grire, pa grire kështu. Se do grire dhe të tjera. Ja, dhe të dorën dhe të agri. Do t'i lajmë këve të grifer. Po më lejti me vatra të nuk. Po të gjithë të pare. Po të gjithë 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 Do t'i shplaj, qepët. Se kur t'i grinë pasaj, do t'i lajmë prapë, që normale. Dieta e histori. Kjo është një metodë shumë e mirë, e kam suar nga se italianës. Se të këtu, të të loj metodë është për të dërrujt rushimin e kam të kësi mjese. Dërrujt mirë të. Ase dhe ja. I shplaj mirë e mirë, mos të në jove. I lëmë tani që të kullojnë. Të kullojnë pa. Wow! Më pasë të më. Gjithë të lumi, të marti nga kunatë. Se kur s'kam në një gjë, unë tak vetë e shpje ti. E mora lumini, në? Ja, kjo është lumini. Ta lepër të tani. Hapi më lumini. Presi më lumini. Tu tani dhe shtrujmë ato letrën e guzhinës. Ja. Këta. E mere dhe këtu. Që të rinë këto të buta. I merë këto tani. Shepët. Si që keni. I vendosën këtu të gjitha. Ja, shtëve. Dhe ti e më pak pare me ujë. Nuk përsh punë sa e e bënë mirë ujë. Pas më dalë këmë okesu. Unë pas kam dhe një me qepë në ujë. Ja do mundohem t'i mbletë një e shukëshu. Kjo roba e një, në më shënë kjo letra, e bora këtu, kjo letra tani, një ruon, kjo letra, e guzhinu. Edhe, një mbëllim me letra lumini, që si që janë. Tani, unë dhe bere një pitri për këtej, sepse e shokë që pas kam shumë. Pa budale që janë, për jamë bëjt dy unë. Gjusë matë këtu, edhe gjusë matë me i vend tjetër. Që do të bëjt unë këshu, gjusë matë i dhe këtu, edhe gjusë matë i dhe këtu. Edhe në këtë mënyrë i ruajmë. Qepët. Ja. Në mbledi me rekti. Edhe fusim në një qesk.
Edhe kusën frigorifera. Që ka që kështë të ve, por pak fare dhe nga shiu, pas të pas, të lem prapë. Që t'i zi, pak fare, t'jam që një t'i jabim një valë kësaj thune, edhe pasaj t'i jetë. Shpinaqi është pak fare më i butë se qepa. Në fakt po thoi se është i njëti. Kam të njëti, ja, pak fare, po e le pak fare më shumë atë. Ja, është dhe. Ndërko që zjen qepa, unë më dhe që brumi tani. Që ta kem gati. Tani jam duke me nduar, në fakt të drejtën. Të bëj një apo dy byrek, sepse nuk e di, besoj mund të bëj edhe dy, të bëj edhe një të holl me 6-5, domethënë me gjizë dhe me djath. Nuk e di, ato shoh, ta shoh. Nuk e di, nuk e di, sepse nga që erdhi vjerri tani, edhe nuk na del një byrek, besoj. Se unë për shumë me kalamate dhe burri, një byrek na dilte, me 9-5. Po ta bëjmë 12 dhe shumë i trash. O da shumë duke, bo bo. Bo bo dhe vazhdo hefe. Të maj një dërarë këse e kam bezdi i brumë. Unë merë e rrugullok të pjesën këtu, merë e qo, vinë burri, kalamajnë, merë e qo aty. Unë hiq nga aty, këta merë e qo. Shko dhe çantën ka në atje lartë. O, Zotë. Pse së më ranë për pjesë një burë që është i regullë. Se di. Një mënë robi të qo një jetë person të kumë. Po së kom da. Nadua, nadua. Nadua. He, nadua. Ata ishe një... Ata njëse një është sot, e? Nuk e di pse. Jo, kam rrasin që ose të shkutë të interneti që t'i marë telefon, nuk e di ku e ka numërin e, se t'i me ke i marë. A, nuk e di me. Po kur di babi, më e di babi, se ka një se për losë rejo të topë, edhe kur di babi, të thotë. Nuk e di me, nuk e di me. Mirë, a, se përbej i bërekë. E? Unë po bëj një byrek. I mban mend ato. I mban mend ato qepët ti që mblodha unë andi? Po. Se kush e ande se se han gjithë. Edhe në fakt s'kam bërë as. A? Në shumë. Në gjithë shumë po. Edhe s'kam bërë në fakt se unë me mendin e se do bëjnë një byrek me mishë dhe asë njerë s'kam bërë. Logaritë ti. Nejse. Ato kishën mbir? Kishën mbir ato? I kam lidhur të gjitha qepët tani? E di sa qep kam, moj, të bësh dy byrek. E marrësht. Gjethet, e qepës. Gjithme t'i hodha tani, unë dabe me spinaqe dhe gjithme t'i tira e futa në frigorifer. A, kësho. A, shumë të jetë dhe një, e kolora dhe paka të ojnë që kishtë të brando. E të jetë një qikë kryp. Të me unë një lukë e pak di herë. Se kërë kam hedhë një lukë, ka da le angëll. Të daj lukë pak. E dhe vaj. Boj, boj. Se kam vojnë.
nga Shqipëria duket Fanta. Duket Fanta. Po kam thënë. Do. Adi, hajde pa adi. Hajde sa pa adi, hajde lirë e gjithë si nuk është të bëshmë da. Do të mbushim prapë të nëse janë bidonat fort këta të Shqipërisë. Edhe këtu në fakt ka Coca-Cola, po. Kush pina, man, s'para pina. Ka qenë një periud, në basë shtazanis, kur dinda gocën, kam pas më shbërë Coca-Cola mu si drogë. Hajde anës, ku doj që shkoja, kokën të frigorifej për të pirë veç Coca-Cola. U bëra unë atyre, pra ndaj edhe u shëndosha aq shumë, edhe që kam një vit tani që kam rënë, do me thanë. U shëndosha shumë basë lindjes gocës. Kur bëri goca edhe një, edhe dy, edhe tre vjetë që ishe solja, isha bërë unë, bajta 60 kile. Ashtu dhe të shojnë. Edhe të drejde një që të bërë e ka qënë. Të da bëj edhe një me gjizë, sepse nuk më depë. Të shkoj një kam kosë një. Një kosë, këshu një vezë, djathë dhe kosë. Të da bëj. Të bëj që nuk dela i unë e dita një. Maksimumi nesër që pëse ngellë për drekë, se unë jam në punë, e hanë ata. Të marë që të pasim e vogër, kërse do bëj shumë. Marë djathë, do të shkarmoj djathë, shumë mire buku. E shikoni tani me duhet mua vaj prapë. Marë një pikë, të që lavë. I lani dhe të bëhem prap në sekund. Ty më përqen shumë të bëreku me djathë dhe me vezë dhe me kosë. Sot e bëhem me vezë shumë pare. Ja, e bëj djathën, unë e shkërmoj që bëj. Nuk është të po njërë djathin, po sa më shumë të ashtu, përshë më shumë i imë të bëhet. Ashtu dhe. Lëvim vezën, edhe pak kryp. Doat se. Se një shtres do të bëjë, nuk është do të bëjë dy. Edhe ka që më duke që kam shumë të shkallë. Një vezë. Edhe kosin. Një rrugë. Këj kosi e shumë i mirë, këj kosi grek. Pak këj shumë i trash, me duhe pak më të hollë. E olloj me ujë, mos kom që t'i bej. Êshtë pak i trash këj. Hajtë se për një shtres. Do t'a bej me gjashtun. Bollë është kaqë. Pak klip. E pak? Ajo pak. Oj, e bëra pisu, ta me djatha, ta laj. Edhe vaj. Tani unë vaj nuk kam, po do përdojrë të këtu. E një loj është, po e kam bushur. E të razoj, mire bukur. Edhe bëjmë dë byrek. Pak e trashe, të jetë pak ujtë. Një vëta shumë djathë, më duket e dhe dhe trashe. Pak fare ujtë të jetë, se shumë e trashe. Pak fare, dy lukë ujtë. Shumë ka një bërë të gjithë kjo. Të
Super si gjiz. Është shumë mirë. Shumë mirë se edhe gjiza se. Gjiza që blen këtu në kona ta shpif. Normale. Me gjeron të bësh atë men edhe cent, kurse kjo vetëm shumë. Kjo veza jo. Gjate kushton shumë. Që është me shishme. Qa është me shtrejnë, është me shishme. Këta do thoi. Më rova të shi. A, më duhet me brumë mua. Shikoni ju tani? Më del të brumë mua. Gjise si unë të përdojnë një këte, se dhe në basë dhe më del. Jo se besoj, po hajtë mua. Unë fare. Që se do më duhet me do të bëj prapë. Gjende bërekut. Tani i përmbaroj bërekun e parë dhe kam edhe një petë, pasaj do bëhet e tjetërit. Ja, tani do bëj qita tri leqen, unë dhe për tri leqen do nga duhet. Këto e bëjmë pastaj, do të rëgaj pastaj këto e pequmshit. Një god me sheqer, i kam hedhur unë këtu 13 lug. Këtu i kam hedhur 15 lug miel, të nga duhet për pastaj. 5 kokra bez, edhe këta për mbëlsira, fryrësin për mbëlsira. Të fillojmë nga puna. Rosiere, ose jo Ruisa. Të shtëm sheqerin, tani të gjithë. Mbarova, mbarova, mbarova. Edhe shërë që të fërërsi, për mërësirë. Edhe të një këtë fërërsi nënë, për mërësirë dhe të arraje për sëri. Pësoja që këtë mjelin, unë nuk do të ajetë të gjithë. Sepse më duket se kur janë më shumë se 15 lugë, se i kam bushur lugët plotë. Për shikon ti? Si, për apo së farën të e ku kështë. Dhe bështi, mama? Në barë fort, të se më së në arrozon. Në barë fort. Brava sole, brava sole, brava. Bolo, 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 aqë, të në vëzë. Në përdi mëve me apaj. O s'kam që tjetë mamë, baruam, në vëmë gjithë, ta ne dhe afisim në kurë për të pjeku. Ea. Që këta dhe thotë kë? Që po thua? Papito. Mos, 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 mos. Jo, apito. Po jo, moj lare, se nuk nga duhet ta një. Shiko ku e ke hedhur këta vezë dhe këtë të shi. Edhe një allin ti. Ti e ke hedhur, shtore. Ja, unë rrugë për shi. Direkt i kanë dhejt tani. Pa i. I kanë dhejt tani. Da, jo. Në ti e frëmë këtu. Dhe më në të bëra bërë. Vuelli farë në konë nono. No, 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 no
futëm të dyja në furrë, lëm të piqen. Ti ke ndej. Si bie? Ti e rishën. Atëherë. Të bëm ne tani. U poq shpejt e shpejt nga që janë të holla. Edhe do përgatisim qumshtet. Do të fatam me miele. Ka marr këtë un tanën. Qumshtin normal, 1 litër. Edhe Eve, kjo s'le rahat kjo. S'le rahat kjo. Edhe qumshin panda. Kjo thot 200 ml, unë do t'i hedh gjysmën e kësaj se kjo është shumë. Sa ka kjo një, da të shkaj. Mama. 397. Ta shof. S'pra kjo po se rapi. Hidhe të gjithë qumshin, të gjithë hidhe, hec. Hidhe. Ha, më hidhe. Avash. Ashtu dhe. Bravo. E hodhëm qumshin, tani do hedhim këta. Po këta do të hedhë thunë, sërë. No, prit, do të hedhë thunë këta. Jo, sepse kjo duhet vetë gjysmën, nuk e hedhë dhëtë gjysmën ti. Gjysmën se ka 500, 550 hedhë. Po, ka shumë kjo. Kjo ka shumë. Prit. A, duhet me hapë. Nuk në lëgu ti të hedhë këtë. Atë nuk do ta hedh ashtu, do ta hedh unë. Jo, jo. Kjo duhet me hap. A do të razojmë këtë? Bona. Po shikoj çumsha të brenda tani? Merë, do të hedhë vetë sa se kjo. Çto dhe? Ta ta marr mama tani sa të. Do të razojmë këtë tani mirë. Shu që bërë, një kandej të rëzosh qime, moj. Ha? Të rëzosh në një qime, ndë i kandej. Do përdoj se e në kora. Qa moj? Do përdoj se e në kora. Po, si urdron. Sole, e di qa më than mua, Sole? Më than këtu të YouTube-i që Sole nuk ditë flasë shqip. Ditë flasë shqip ti? No. Se gjenjen ti? Qa flet me nonën ti? Qa gjuhë flet me nonën? Hmm? Me nonën pëse s'flet italishti? Si të sakonë. Di me nonën ti, po pëse s'flet me mamë shqip ti? Fol shqip me mama, ku flet mama shqip. Qësh nuk do t'i me, shiko sa dhej. Shiko sa dhej kjo. Ma, është dhe. Si shkila mi me kemë, në bje s'prapë, sërë. E të razumë këtë, a? Dale, një minutë, mama, një minutë, se do hedhe dhe një të. Ja, për e gujnë të esë, më ke i për. O, sa i. Mama, unë vërta te, unë vërta jo. Ha? Unë vërta te, unë vërta jo, ke? Në të qumë shi në kondesuar, do bem një mbëlsir tjetër, ne, mama. Do të ambyllu në atë të në. Unë vërta te, unë vërta jo. Jo, nuk hidhet kërë brenda, jo, mama. Ha? Ajo nuk hidhet kërë brenda. Si, më sërë me të smetra. Brava, të lërë të tamë, brava. Përke, unë vërta, unë vërta. Ha, të shi bëzë një se... Unë te, unë me, okej? Po, me, po, së rëdhëra. Do të hash ti e? Si, tutto quanto. Jo, se kam hasë e dertë me mam. Ha, pa hidhe. Ah, bravo, pa ti e bravo, me e bravo, ban koti pa ha. Gjusë më tja, gjusë. Vete e kulona ti e gjasë ajo aty. Bol! Ide. Ik tani, bol. Ik tani, sot a i thoma me gjithë këshu tani, se është nevoja. Ja, tak. I që atë tani, se nuk në duhet. Dare se nuk në duhet, ma kjo. Kjo nuk në duhet. Po, tani do e dhe mjaltin. Mjaltin. Kjo është e jotja, the? Si. Pse, kjo është e jotja? Kësë e në tuo. Ashtë dhe. Bonë kulatë. Tani do hedhim këta, po këta do të shkrim qik në fillim, ne Sole. Do t'i hedhim pak uj, pak e s'pare uj, edhe do të shkrim. Do t'a hedhim këtu mua, do t'a shkrim pak e s'da hedhim gjitha, që kemi qef me shumë krem karamel. Do t'i hedhim mama pak uj, do t'a shkrim. Oh my god, do t'i. Qa banë, me se da? Qa banë, mama? Tani du të hedhë shqipë, bësh mos e prek ta me dorë. Ata mos e prek. Peq kap këta, me kap këta. Së kaj. Ha. Shpejt se ka ngrira e pastaj. Hidhe. Veq hidhe ti se e hapun, okej?
edhe tjetrën. Da hapësh ti. Okej, okay, da e thun hape ti. Okej, okay, sodën. Po, filli, sa tu ti duhe. Po jo, me jo, se nuk e hap dot, sa është vetë dificile. Ta keni, no, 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 dificile, sa ti. Ashtë na gjeti. E, ta mëm të thosh dhe rëdaj. Së të lakë. Hapë së të lërë hapi. Pa hap ti? Shë si e hapi me gjithashtu. Ik, mo ik, ik se në nëzore, në nëzore bukën, në nëzore. Ti ik e ik. Ik aso ti. E bërë shikoj, në nëzore bukën. Do të bëj pëshesha. Ta mëm pëshesh. Ajo ga detrimi. Jo, jo, kjo, mirë bën që rrit, mësue se është çup. Çup. Po dhe ai ore. Që të dy të mësojnë, ti më zot vetes. Çupa ashtu që më ashtu. Jo, jo, ba. E kemi ne shqiptarët po. Këtu, gruzhinjerët më të mëdhenj dhe pasi çere më të mëdhenj janë burra. Jo, do ve. Në tër botën. Leo s'është në banjë. Ase këta kërën pramilin të... Ashtu mirë, më hapin mirë, dhe gërë mirë. I ke kokës dhe unë arëzosh në 100, më i të shumë. No! Mos të i kotë, no, no. Se sa ke që ke hapër, kare me karamikët. Hedhur tërë këte janë, se ke hedhur. Fatë mama. I vë dhe zhukërë fjorë, u fërë, ok? E, që dhe përshime? I vë dhe zhukërë fërë, ok? Ikë, losë, ikë, ikë, që gjyë, ikë. Me ka një këmë bjerë të rejtë, se për gëmë mama. Ikë, do losë jashtë, ta. Me ta prejtë, në që ikë, së në. Ta provojmë se kemi i fiksim. Po se provojmë një qipës. Do vësona? Ti ke prej ashtë. Si ka gati, si ka gati. Ka dhe shumë një. Kërë nga përshik shumë. I gjithmonë e dini jo që unë nuk rritët pa i provuar, që që e mora një copës për ta provuar. Ok, se do të rri pak në frigorifer, dhe të tohe, se është e nëzet pak. Po ka dalë. Në, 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 në. Mësë kërë mi karamel që i kam të gjitha të të më thanë. Fantastique.